që në qofë se neve vërtet, dhe ky është opinioni im të jetë personal, në qofë se neve vërtet duham të regulojmë industrin e basteve, po flasë vetëm për bastet, pra, po e heqë kazinot, sepse kazinot, unë jam dakord që duhet në mbyllën pa tjetër, në qofë se duham të regulojmë industrin e basteve, në kapacitetet tona si shtetë, ne maksimum mund të kontrollojmë dhe të mbajmë në kontroll vetëm bastin fizik. Në qofë se ne bëjmë gafën e madhe për të kaluar të basti online, të kuptojmë, janë shtete si Anglia, janë shtete si Franca, si Norvegjia, që nuk e kontrollojnë dot të gjë, me gjitha të kapacitetet që kanë.